Situata është serioze, ndërsa kjo situatë nuk pres që të përdoret për fitim të pikave politike, pasi në këtë rast realisht të gjithë jemi humbës. Kështu u shpreh i pari i shtetit Stevo Pendarovski pas përfundimit të takimit të Këshillit të Sigurisë. Presidenti Pendarovski bëri të ditur se në takim nuk është hapur çështja e shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme. Mirpo edhe nëse vije deri tek diskutimi rreth saj, tani ka kuvend dhe ai merret me këtë çështje. Ai shtoi se edhe vendet e Evropës nuk kanë paralajmëruar ose vendosur orë policore në nivel territorial. Në çova sa kam dago znajete. Morame të gji sledime. Dua që ta dini këtë. Na duhet të ndjekim në mënyrë precize veprimet e Francës dhe Gjermanisë, si vendet e para që paralajmëruan lockdownin. Deri në këto moment në Evropë nuk ekziston asnjë shtet që ka vendosur në gjithë territorin e saj orë policore. Edhe ajo që njihet si lockdown në Francë dhe Gjermani. Në Francë është ndaluar lëvizja e qytetarëve nga rajoni në rajon, ndërsa në Gjermani as limit të këtill nuk ka, ndërsa në po të dyja shtetet nuk janë mbyllur shkollat. Ndërkaq, kryeministri Zoran Zaev sqaroi për qytetarët se gjendja jashtëzakonshme nuk ka të bëjë me caktim të orës policore dhe të karantinës. Gjendja jashtëzakonshme nuk ka lidhje me orën policore dhe me karantinën. Pra, nuk na duhet gjendje jashtëzakonshme që qeveria të shpall orë policore. Nuk na duhet që të shpallim karantinë. Gjendje jashtëzakonshme që ta dinë më mirë qytetarët. Thjesht, bëhet vetëm për aksione të shpejta, vendime të shpejta dhe të ngjashme. Parlamenti punon dhe funksionon. Mua më frikson mundësia jo e hapur për punë online e kuvendit, sepse sipas informacioneve të mia deri tani, kemi më shumë se 10% të deputetëve të sëmur ose në vetë izolim për shkak koronavirusit. Se nuk janë duke menduar për mbylljen e kufive, bëri të njohur ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe. Ai tha se kufiri me Kosovën, por edhe vendet e tjera nuk do të mbyllen sepse sipas tij, analizat flasin se infektimet janë lokale dhe nuk vijnë nga jashtë vendit. Tani për tani jo, po analizohet anketa epidemiologjike dhe mënyra e transmitimit të virusit. As edhe kur anketat epidemiologjike ishte e qetë, as tani nuk ka numër të madh të rasteve që don të thotë sjellje të virusit nga jashtë. Gjithsisht, transmetim për shkak se dikush ka qëndruar jashtë ose nga qytetar të jashtëm. Problemi tek të gjithë vendet në rajon, Evropë dhe tek ne, është nga transmisioni lokal. Në Këshillin e Sigurisë me kërkesë të presidentit ishte edhe ministri i Shëndetësisë, i cili siç u shpreh Pendarovski e ka njoftuar për resurset, planet e ministrisë dhe punën e komisionit për sëmundjen ngjitëse, ndërsa kryeministri Zaev ka informuar për ekonominë vendore dhe funksionimin e shtabit të krizës.